Organizata Gruajat e Gruaja çeli fushatën sensibilizuese 16 ditët e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. Gjatë këtij viti, 425 gra, vajza dhe fëmi kanë trokitur për ndihmë në portën e kësaj organizate, ndërsa 34 viktima të dhunës janë strehuar pranë qendrës së emergjencës, 30 prej tyre janë pajisur me urdhra të mënjëhershëm mbrojtje. 200 vajza dhe gra kanë marrë këshillime juridike pranë gruajt e gruaja dhe 30 raste të urdhrave të mënjëhershëm mbrojtës janë dhënë për viktimat e dhunës në familje. Fakt, 106 burra dhe djem janë trajtuar pranë zyrës për djem dhe burra. Dhuna është një lumë i rrëmbyshëm që merr me vete dhe shkatron çfarë gjen përpara. Individ, familje, komunitete, shoqëri. Detyra jonë është të vëmë barriera, ta ngadalësojmë dhe mundësisht t'ja pengojmë rrjedhën. Puna e përditshme me viktimat dhe dhunusit është një barriere fuqishme. Dita e sotme dhe 16 ditët e aktivizmit që do vazhdojnë janë një barriere e tillë. Prandaj, unë ju falenderoj që jeni sot këtu me ne për të hapur, si çdo vit, 16 ditën e aktivizmit kundër dhunës me bazë gjinore. Fushata u çel me një shfaqje emocionuese nga të rinjt, të cilët goditën fort fenomenin e dhunës dhe realitetin i cili fatkeqësisht këtë vit që po lëm pas ishte i zymt. Unë e shoh që e ti. Martes për me vazhdu traditat. Martesa. Pagita e të kenë një të vas. Për një ndote me jetu jetë vetë. Po, ba, as gru e as na. Jo vetëm gratë, ndihmë pranë organizatës kanë marrë edhe 106 burra dhe djem, të cilët janë këshilluar nga ana e specialistëve. Dita e sotme dhe 16 ditët e tjera vijuese të fushatës janë një barrierë që synon minimizimin dhe sensibilizimin e grave dhe burrave për me u dashur.